Për shëndetje njerëz, unë jam Arizon Rostemaj edhe e konfira për ju në me bu një challenge kishe, a mund nuk e a bëj një prank. Kush për ha një pizë ma shpejt, a mund në pizë tina kom qitë speca djekst. Se kena me posta dhe pije me pije, i kom qitë kërp. Pjull nuk orë halo, vits nuk orë, më duhet pak mungut me rëgurur scenet edhe ashtojmë shola nuk në përderu dhe në fund. Përshëndetje, unë jam Arizon Rostemaj dhe sot kena me bëj challenge kush pe han një pizza dhe kush pe pin një Coca-Cola ma shpejt edhe koftue Albioni! Ati një ujë! Kujë! Ati një ujë! Ati një ujë! Ati një ujë! Ati një ujë! Ati challenge në sotit që shta Arizoni, qëtë pizza, qëtë Coca-Cola, kush pe kryin ma shpejt? Unë si pas peshës jam favor për zonda, mo edhe Arizoni han shumë shpejt. Kështu që përshohim, cili po fitan? Do me thonë. Edhe, vazhdo Arizon. Do me thonë, Coca-Cola-t nuk bën me pije dhe sa të hajmë. Okej. I herë me hongre, kur ta përfundojmë këtë me hongre, duhet Coca-Cola-t. E hajmë pizën, tani kena Coca-Cola-t. Tënsh. Me pi. Okej. Okej, ka dojnë. Ha! A ta hoqë të hoqë të hoqë të qëse? Njerë, zajni gati. Qaj që e kryn, a kina harru mjë të regu. Qaj që e fiton, kom ja jep një denim humpsit. Po, do me thonë. Denimi është aty për aty. Që kime botit. Okej, okay. Këtë video ja dedikojmë kërkuj. Ne jem frashit. No, ba. Edhe, kështu që... Një. Dë. Tre. Arizon! Ha? Musë të bërë? Ja. Ha? Ja. Ha? Ja. Djekës, nga pas ke fut. A myti. A dhe me fi. Mm.
Вим! Не питиш ма, пе! Пе, бачиш я! Пе, бачиш я, що кажа на ти? Да се бак дуле на ого. Ну фи. Шка ли да? Ца момики цитн да. Ализан. Ой! Ой! Unë prank të bunë a këto bunë. Qa prank i? Unë bunë, kom qitë speca shumë djekës. Ti së ki pas djekësa? Jo. Unë minova që belen, edhe ta kom qitë kryp. Kom ishe a pen më kryp. Po, unë nuk ka djekës. A di shka? A di të ta shki dhe ne Marizon? Nuk është nevoj dënim se kjo prank-e. A jeni pajtimit edhe ju? Po! A jeni ndive? Kime hongre dënim ashtu kështu Arizan, po vjen kesh. Val ideje! Coca-Cola në që ma ke ngullti mu? Që ma ke ngullti mu me Coca-Cola? Ta shti, unë e kisme. Ko me marë, ko me shku në shtët, ko me tun. Ko me qelo t'i kime shti gojë në shtët, ko me ti keqa ta shku më në gojë, o s'ki me budzo me hek desat ndajle. Masi e ke... E kalove që ta shtu. Edhe pse, barkin... Ma shala, në cërë mu je? Trejte. Forja, ketë forja njerës është që... Unë edhe pse e kom pas djekës, forja, metafora këtu është mos u shty me njerësit trash. Si une. Se ta kalove në ashtu më shtu. Shoki trash! Okej, po shkojnë atë Denmarket, pi blejnë atë këtu, të të kua kol, edhe Arizona t'i smet. Shihem njëzë. A, të Arizon, bosi. Po që shty kur me një një e trash? Asë si ha. Hale të, hale. Opa, bam, bam. Ha, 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 ha. Hale të, hale. Hajtë, si shaj. Si ta qeli, ndë kime është t'i gojën të. O, shumë. Shpak se veshë. A je gati? Një, dë, tre. Qërë. A përgojnë? Po në fërën. Këftyr, jo pantola. A rëmë gëve fatë mujte me apë gojnë. Ti ki pas me apë gojnë. Po ne e se njerë. A do me pipa ko apë? Qaj më këtë? Qaj më këtë? Qaj më këtë? Qaj më këtë? Ok njerës, se më bërë në pak uj. Qkjo ke videoja për sot. Pa ndërët shumë se në këshurët. Kena me bo halot challenge atri. Me Arizonin kismet. Kena me bo video dhe në përqytet dhe fore. Edhe shumë fajndejt që këshyret, edhe video në tjetër një challenge, halomat puan. Muni me bo subscribe kanalin tem, edhe muni me bo follow Instagramin tem Arizon Re, muni me bo snapin Arizoni Re për ndo një gjerëma diçka me po, edhe... A pas tjenave. Edhe që jem kismet me video në tjetër, edhe mos harroni, by the way, me shpërndar shumë këtë video, se... që jem me video në tjetër, love y'all, peace!